Fasada e bashkisë Shkodër u kthye në një spektakël dritash ngjyra shoqëruar me muzikë që përmbylli natën e parë të karnavaleve. Fëmijët e rinj, por edhe shumë qytetarë shijuan në shesh pikturat, video të ndërthurura me dritat përmes projeksionit në fasadën e godinës së bashkisë Monument Kulture. Shumë bukur, u gnoqa, më pëlqej çdo gjë. Çe të pëlqej më shumë? E dritat, që mora maskat më në bashki, që vizatova një mask. Qyrat, atmosfera. Çe kja të të dorën? Jam veqër si një princesh. Ta të vizimi rinor dhe dëshira, shpirti i fesës nuk mungoj. Çe më kaj? Çe të pëlqej? Drejtuesja politike në Shkodër e Partisë Socialiste Elisa Spiropali dhe prefektja Qarkut Shkodër Majlinda Angoni ju përshtatën festës së karnavaleve, duke thënë se qyteti shkëlqen më shumë se kur me maskat e kostumet tradicionale të kësaj feste. Fantastike një atmosferë e bukur, qytetari që në Shkodër nuk ta gjesh kaq të gjallë, kaq prezente, kaq besmarrëse, dhe bashkia ka bërë një punë fantastike sonte. Është e tjerë, si duke t'ju e keni në tradit, edhe është një që e shkonde të tila, edhe kemi patur ndim nga mishë shkodranë. Shilma, është dita sot, sot o kur për me shiu, këtë atmosferë. Një prefekte shumë e bukur, sonde. E, faleminderit, më nova se s'po njësni sonde, prap ju jeni shumë të konstituës. Qëfar është kjo veshje, pak, sa të nësishme janë për Shkodra? Dim që Shkodra ka lidhje të ngushta me Venecën dhe ka vevalet e para, kanago ma hidromenuja për në Shkodër. Dhe kjo veshje signifikon maskimi në një ditë për mesjallë atmosferë edhe një ditë të mosjemi vetë vetja. Festa e karnavaleve vjen edhe gjatë ushtunës, ndërsa do të kulmojë të dielën me karvanin artistëve të humorit dhe djegjen e Dortolecit.